Mirë se vini në Ditari në orës 9, pas pak minutash në ekranin e A2CNN do të ndiqni. Kryeministri i Shqipërisë pa ditë për shpifje homologu në Kosovë, padia e Ramës për Haradinajn vjen pas akuzave ndaj tij të shefit në largim të qeverisë kosovare për tradhti. Haradinaj do përgjigjet me kundërpadi. Oliver Varhelyi, komisioneri evropian për fqinjësinë e mirë dhe zgjerimin, viziton sot Shqipëri. Një ditë më parë ai ishte në Maqedoninë e Veriut dhe konfirmoi politikën e Komisionit Evropian për hapjes së negociatave të antarësimit me dy vendet e Ballkanit Perëndimor. Mblidhet sot pasdite Këshilli Politik, organi i dakordsuar në marrëveshjen mes majorancës dhe opozitës që do të autorizojë platformën e punës për procesin e reformës zgjedhore. Palët caktojnë përfaqësuesit. Zonja dhe zotri, mirëmëngjes, mirë se vini në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Është ky Ditari orës 9, ku në pak minuta do të keni mundësi të merrni përmbledhjet informative nga ngjarjet e minutave të fundit, biseda në studio dhe raportime për tema si këto në vijim. Prokuroria e Krujës apeloi vendimin që liroi nga burgu e Endrit Doklen, antari i bandave famkeqe të Durrësit, ishte dënuar me burgim të përjetshëm, por ishte drejtuar gjykatës me 15 kërkesa për zbutjen e dënimit. Dy diplomat iranian shpallen non grata nga Ministria e Jashtme e Shqipërisë sipas njoftimit zyrtar të qeverisë shqiptare. Vendimi u mor pas dyshimeve se diplomatët shkelën Konventën e Vjenës për marrëdhënie diplomatike. Kryeministri rus Dimitri Medvedev dhe ministrat e kabinetit të tij njoftuan vendimin për t'u dorëhequr menjëherë pasi Putin informoi parlamentin mbi planet për të ndryshuar kushtetutën. Ndryshimet synojnë të dobësojnë pozitat e pasuesit të Putin kur ai të përfundojë mandatin në vitin 2024. Ditët e mira mes Edi Ramës dhe Ramush Haradinajt kanë ikur prej kohësh, por betejë mes tyre e ka arritur kulmin. Kryeministri Edi Rama paditi homologun e tij kosovar. Betimi për drejtësi, një emision i përgatitur nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, raportoi se kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka ushtruar padi ndaj kryeministrit në largim të Kosovës Ramush Haradinaj me pretendimet se ka shpifur ndaj tij, mbështetur në deklaratat e Haradinajt në një emision në Shqipëri dhe një tjetër në Kosovë, ku akuzonte për tradhti kombëtare. Në këtë padi Rama nuk e ka cekur shumën e dëmit që pretendon se është shkaktuar, por në padi ai ka kërkuar që përveç kompensimit të dëmit të detyrohet Haradinaj që t'i dalë deklaratave sipas padis janë shpifje, si dhe t'i përgënjeshtrojë ato. Haradinaj ka reaguar përmes postimit në Facebook duke paralajmëruar një kundërpadi. Kombi ynë dhe Kosova, shkruan Haradinaj në Facebook, ka njerëz që i dalin zot në çdo kohë. E ne rikthehemi zhvillimeve nga aktualiteti në vend. Prokuroria e Krujës ankimoi vendimin gjyqësor që liroi nga qelia Endrit Doklen. Burimet të A2CNN konfirmuan se ankimimi u depozitua në kryesekretarinë e gjykatës pak para përfundimit të orarit zyrtar. Përmes tij, prokuroria kërkon prishjen e vendimit me arsyetimin se Dokle nuk mund të përfitonte lirim me kusht. Sipas prokurorisë, në rastin e tij, ligji kërkon kryerjen e plotë të 25 viteve dënim dhe sjellje shembullore për të lindur e drejta e lirimit me kusht. Por në këto 25 vite nuk duhet të llogariten uljet e dënimit nga amnistit apo dhe sjellja e mirë. Por Endrit Dokle ka nisur vite më parë manovrat ligjore që i finalizoi të martën me lirimin e tij nga qelia. Por si a doli ish antari i bandës së Durrësit të shpëtojë nga burgimi i përjetshëm, të cilin nuk ia prishi më herët as gjykata e lartë dhe as gjykata kushtetuese. Vendimi gjyqësor për lirimin e Endrit Dokles nuk ishte një rufe në qiell të hapur, të paktën jo për sistemin e drejtësisë në vend. I dënuari me burgim të përjetshëm nga gjykata për krimet e rënda si një nga përbërësit kryesor të bandës së Durrësit, si edhe për drejtimin e një linje trafiku të heroinës nga Turqia në Itali, ka nisur vite më parë të shtrojë rrugën që do ta nxirrte nga qelitë e burgut.
Sipas të dhënave zyrtare, gjykata e Krujës ka shqyrtuar 15 kërkesa penale të Dokles gjatë viteve të fundit, përmes të cilave ai ka kërkuar ulje dënimi, llogaritje të kohës së paraburgimit, njohje të amnistive të ndodhura ndër vite, si edhe kërkesën finale për lirim me kusht. Kërkesat e tij kanë hasur në refuzim kur janë gjykuar nga gjyqtarë të tjerë të Krujës, si në këtë rast, kur gjyqtarja Alma Kolgjika nuk ka pranuar t'i ulë nga 45 ditë për çdo vit të vuajtjes së dënimit të tij në periudhën 2005-2017. Një i dënuar me burgim të përjetshëm nuk mund të përfitojë ulje dënimi pasi nuk mund t'i llogaritet tek koha e mbetur për të vuajtur, arsyeton gjyqtarja. Por qëndrim të tillë nuk ka mbajtur gjyqtarja tjetër e Krujës, Enkelejda Hoxha. Në shtator 2019, Hoxha ka pranuar kërkesat e Dokles për uljen e 3 viteve në total nga amnistitë e vitit 2012 dhe 2016. Një muaj më vonë, gjyqtarja Hoxha ka pranuar edhe kërkesën e të dënuarit për ndryshim të llojit të sigurisë së burgut nga siguri e lartë në të zakonshme. Ndërkohë e njëjta gjyqtare ka pranuar kërkesat e Dokles për përjashtimin e gjyqtarëve të tjerë nga shqyrtimi i kërkesave të tij. Në aktin final, gjyqtarja Hoxha liroi me kusht Doklen megjithse vuante një burgim të përjetshëm. Gjyqtarja vlerësoi të drejtë pretendimin e avokatit se Dokle i kishte konsumuar 25 vite dënim në burg, ku kishte shfaqur sjellje të mirë dhe se mund të përfitonte lirim të parakohshëm. Por Indrit Dokle ishte i fundit nga disa prej emrave më të njohur të kronikës së zezë, që janë liruar nga burgjet në muajt e fundit. Nehat Kulla, Lul Caka, Gergjin Arari e Lidon Kotori janë të tjerë ishte dënuar për ngjarje të rënda, emra të njohur të kaosit të vitit 1997, por që tashmë i kanë lënë qelit. Lidon Kotori u lirua në gusht të një viti më parë. Ai akuzohej për krimin e trefish që ndodhi më 11 janar të vitit 2000 në afërsi të shkollës Vasil Shanto dhe që kishte në shënjestër viktimën Andi Hasani. Përveç këtij, në këtë atentat u vranë dhe 2 të tjerë. Kotori u dënua me burgim të përjetshëm, por mungesa e disa provave bëri që gjykata e të drejtave të njeriut të rikthente dosjen për rigjykim dhe Kotori ti shpëtonte burgut për jetë. Nehat Kulla u lirua në korrik të vitit 2019. Kulla drejtoi një ndër bandat më famkeqe në Tiranë dhe në Shqipëri në vitin 1997. Ai ka shlyer në burgun e Fushkrujës dënimin 20 vjeçar për vrasjen e Alim Gjuzit në vitin 1998 në Golem, shoferi i ish-ministrit të Brendshëm Alit Shamata. Krimet e Lulzim Cakës datojnë nga viti 1995 me vrasje. Nisur nga lidhjet e krijuara, Caka në vitin 1997 u bë tmerri i udhëtarëve në rrugët nacionale Berat Fier dhe Berat Lushnje. Ngjarja e mbetur në memori është ajo e nënës së tij Xhevrie Caka. Pasi shkoi për të takuar të birin që ndodhej i arrestuar në Fier, gruaja u rrëmbye në derën e komisariatit të policisë dhe u gjete masakruar në pyllin e Semanit. Gergjin Arari bashkë me Arben Grorin vranë në Itali 22 vite më parë Naim Zyberin. Gjinarari u dënua me burgim të përjetshëm në Itali, por me sjelljen e dosjes në Shqipëri ai kërkoi gjykim të shkurtuar, duke pranuar të gjitha aktet e akuzës, çka e çoi dënimin për jetë në 25 vite burg. Një tjetër emër i njohur u lirua nga gjykata e Elbasanit në dhjetor të një viti më parë. Viktori Meri ishte dënuar me 25 vite heqje lirie për vrasjen e Arben Pajës e Ilir Xhungës. Ymeri konsiderohej nga policia dhe prokuroria si një nga njerëzit më të afërt të Gazmend Brakës, i njohur ndryshe si Gaxhai, i dënuar me burgim për jetë. Për këto praktika që për ne tingëllojnë të pazakonta, megjithatë më i saktë do të jetë i ftuar joni këtij mëngjesi zoti Jordan Daci, avokati i cili na e saktëson se si veprohet kur edhe se si mund të bëhet në të ardhmen që ne të kemi të tjera evidenca nga këto raste në qoftë se kanë ekzistuar. Avokat, mirëmëngjes dhe mirë se vini. Ne kemi bërë një përmbledhje të rasteve, i kemi quajtur djemt shembullor, të cilët me sa duket sjellja e mirë e cilësuar si e tillë i ka shpëtuar edhe nga burgimi i përjetshëm, si rasti i fundit ai Dokles. Tingëlloni jashtëzakonshëm, megjithatë procedurat ligjore ju takon juve të na i shpjegoni. Në fakt është për tu thënë që në përgjithësi të gjithë të dënuarit me dënime të rënda, sidomos ato me burgim të përjetshëm, janë njerëz që sillen më mirë se kushdo tjetër në burg. Pra, sjellja shembullore nuk është një element që përjashtohet, sepse është një element i cili është i përbashkët tek këta njerëz, si duket për shkak të masës së rëndë të dënimeve dhe mungesës së shpresës tek këta njerëz reflektohet në këtë formë dhe nuk gjen vështirë gjesh në një të dënuar në këto lloj dënimesh ekstreme që të cilët keq. Megjithatë,
Cilat janë procedurat që ndiqen për të ardhur deri ky hap dhe sa e pranueshme është që ato të finalizohen suksesshëm? Ne kemi disa ndryshime. Konkretisht më përpara, lirimi para kohë me kusht ishte i ndryshëm dhe lejohej për çdo lloj vepre me kusht që të ishte kryer 3/4 dhe për burgimin e përjetshëm duhet të ishin kryer minimum 25 vjet. Tashmë janë bërë ndryshime në 2017 në kod dhe nuk lejohet lirimi para kohë me kusht për disa vepra që janë zakonisht vrasje, janë rrethanat cilësuese etj. Janë 4 vepra. Dhe njëkohësisht nga 25 vjet tashmë është bërë 35 vjet periudha nga e cila duhet që një burgosur me burgim për jetë të mund ta kërkojë. Të gjithë të dënuarit para se të futen në fuqi ndryshimet e kodit penal, padyshim që i nënshtrohen ligjit vjetër, i cili ishte deri në 25 vjet. Pra të gjithë ato që ne shohim që janë të liruar, praktikisht kanë qenë dënuar me ligjin e vjetër, i cili parashikon të si periudhë maksimale periudhën 25 vjeçare. Kriter të cilin po më thoni se ata e kanë plotësuar. Padyshim se kjo është çështje numrash. Domethënë e vetmja pjesë e cila nuk manipulohet dot, edhe nëse do të kishte dëshirë dikush ta manipulonte, është çështje numrave. Pra, janë vitet dhe vitet e vuajtjes së dënimit. Vitet e vuajtjes që është dinamika e vuajtjes që zakonisht mundsohet nga institucioni i vuajtjes dënimit dhe nga prokuroria e cila ka bërë përllogaritjen në momentin e parë. Kërkesa e dytë është që duhet që të kemi sjellje shembullore, pra do të thotë mos ketë marrë masa disiplinore gjatë kohës kur ai ka vuajtur dënimin. Zakonisht sjellja vërtetohet me disë të tjerave edhe me uljet e dënimeve që përfitojnë çdo 3 muaj në vit, si pasojë e kërkesave, ku për çdo kërkesë bëhet edhe një dosje e cila nga kujdestari përkatës reflekton dhe mënyrën se si ai sillet dhe se si vepron. Pra le ta themi që këto janë edhe pikë të akumuluara ndër vite që mund të kontribuojnë në vendim. Por mjafton një masë disiplinore edhe ndaj një të burgosuri dhe në këtë rast nuk do aplikohet dot lirimi para kohë me kusht. Nga ana tjetër, për te ndryshimeve që ne kemi bërë, praktikisht ndryshimet në kodin tonë penal bien ndesh me Konventin Evropian të Drejtë të Njerëzit, e cila në disa raste sipas Gjykatës Evropiane të Drejtë të Njerëzit ndalon dhënien e dënimeve të burgimeve të përjetshme pa të drejtë lirimi me kusht, sepse në një farë mënyre ky nuk kupton një trajtim shnjërzor dhe trajtim dënim shnjërzor, sepse çdo njeri përtej faktit se çfarë ka bërë në parim duhet ketë gjithmonë shpresën që mund të dalë një ditë nga burgu, ai mund të mos dalë kurrë. Pra bie në kundërshtim me parimin. Absolutisht. Bie në kundërshtim pra ndryshimet që kemi bërë ne në kodin penal, të cilat nuk lejojnë lirimin para kohë me kusht për disa vepra, janë të palejueshme sipas konventos dhe shumë shpejt ato do ndryshohen ose do shfuqizohen nga Gjykata Evropiane e Drejtë të Njerëzit. Megjithatë, avokat, në rastin e fundit të Dokles që është edhe pikënisja e materialeve tona, ai nuk ka përmbushur kriterin e viteve. Kjo është një çështje që duhet parë në dosje, nuk mendoj që nuk e ka përmbushur, sepse besoj gjykata është gjëja e parë që shef në tilla raste. Ka një problem me sa pa shumë se kishte 2 dënime, një burgim përjetshëm dhe një dënim tjetër me 16 vjet. Në rastin konkret, që i rëndon pozitat e tij. Shiko, më shumë se sa dënimi përjetshëm nuk mund të marrë një person. Kështu që çfarëdo që të bëj, dënimi përjetshëm në këtë rast përthith dënimet e tjera. Dhe në rast bashkimi sigurisht që do ngelet dënimi i burgimit përjetshëm. Pra, nuk quhet më asnjë dënim tjetër nuk ka vlerë përballë dënimit përfundimtar, që është dënimi më i madh, më i rënd, i shtuar që është në këtë rast dënimi me burgim përjetshëm. Në këtë pikpamje nuk kanë vlerë, pavarësisht se duket sikur ngarkojnë. Në përgjithësi kur një person dënohet me burgim përjetshëm, gjithmonë ka më shumë se sa një vepër penale. Rrallë herë janë ato që ka dënim përjetshëm për një vepër vetëm me penale. Në këtë pikpamje ajo është thjesht një pasqyrë e cila është munduar që të reflektoj, themi, pozitën e të dënuar që ka përfituar në këtë rast, por të jemi sinqert, unë jam për politikë penale të butë. Që do të thoshte në këtë rast ose në këtë historik? Më besoni që nga pikpamja e studimeve se ne kemi bërë vetëm një gjë, vetëm një gjë që din të bëjë ministria jonë, edhe pse është totalisht e paaftë në analizën e situatës dhe faktorëve që ndikojnë në uljen apo në rritjen e kriminalitetit, është rritja e dënimeve. Rritja e dënimeve nuk është politika penale e duhur për një vend sidomos si ky jone. Nuk ka dallim, besoni, midis një personi që ka bërë 25 dhe dikujt që ka bërë 30 vjet burg. Do të thënë dallimin për efektet e edukimit të tij është zero. Nëse një person realisht reflekton dhe e ndjen peshën e dënimit dhe një farë mënyre reflekton në sjelljen e tij, më besoni që edhe dënime akoma më të buta do mjaftonin. Kjo po të marrim vendet skandinave, përfshi Suedi, Norvegji, gjithë vendet e zhvilluara, masat e dënimit janë fare të vogla, nuk e kalojnë madje 20 vjeçin edhe për vepra më monstruoze. Mjafton të kujtojmë atë vrasësin
në Suedi që vrau 85 veta. Dhe mori... Pra, ju jeni kundra shpërsimit të dënimeve Unë jam në këtë kundra rast, sepse parimi joni të drejtës tonë penale dhe kudo në botë është parimi i humanizmit. Do thotë, nuk ka njëri në botë që nuk bën një gabim në parim. Por është gabim dyfish nëse ne këtë gabim e shëndrojmë, pra këtë njëri e shëndrojmë nga një njëri cili dënohet për të dhënë llogari për çka ka bërë, e shëndrojmë në një kriminal të pashpresë që i themi ti do vdesësh në burg dhe pikë. Kjo nuk përjashton mundësinë që të kemi edhe raste të tilla. Por në përgjithësi unë mendoj që nëse ka ndonjë gjë për cilën ne duhet i kritikojmë gjykatat tona, janë dënimet tepërtashpra që nuk i përgjigjen rëndësisë së rasteve. Por jo dënimet e buta. Dënimet e buta janë shumë të rralla për te faktit ku kemi abuzime të gjyqtarëve, por që janë shumë të rralla dhe kanë ndodhur në raste shumë të rralla. Mos harrojmë që të gjithë të dënuarit në periudhën sidomos pas 97-s dhe gjatë 97-s janë dënuar të gjithë me dosje të cilat kanë qenë cop të paligjshme në një farë mënyre, por që koha i detyroi që të përfundonim ato dënime dhe në një farë mënyre nëse do të kishim një shtet ligjor të mirëfillt, të gjithë të dënuarit gjatë një periudhe të mbrapsht dhe totalisht jo ligjore të rregullt të periudhës tonë shtetërore, do të ishte në të drejtë të rishikoheshin këto vendime dhe të mund të merrni një drejtësi të merituar, sepse në atë kohë, sidomos gjatë periudhës 97-98-s, dosjet janë bërë në mënyrë më skandaloze të mundshme dhe ka disa dosje. Në fakt vendimet e sotme janë rezultati i asaj periudhe kohore të paktën rastet që ne po i referohemi. Dhe në një farë mënyrë si policët, edhe gjyqtarët që në atë kohë kanë dhënë vendime dhe kanë bërë, një farë mënyrë janë një lloj heronjsh. Por mos harrojmë që këta heronj kanë prodhuar dhe viktimat e tyre që janë një pjesë të dënuarve në këtë periudhë, të cilët po të shikoni dosjet me standardet e një gjykimi të drejtë, do duhet që t'injoroheshin një pjesë e madhe e akteve. Megjithatë, në këtë rast bëhet fjalë për antar të bandave dhe ato në historikun e Shqipërisë të viteve të fundit kanë marrë një lloj vëmendje. A ka kjo lloj edhe një lidhje ndjeshmërie edhe me popullin, realitetin asaj kohe, historikun, sepse të gjitha ndoshta bëjnë edhe pjesë e drejtësisë shqiptare në momentin kur gjykon jep vendim ose i fal ato. Bandat e periudhës së 97-98-s ne i dim që kanë qenë banda tepër të rrezikshme, që kanë bërë shumë krime të rënda etj. Por tek e fundit ai zotëria ka qenë ideal tepër i ri, praktikisht. Ka kaluar pjesë më të mirë të jetës vet në burg. Çfarë do t'i bëj pa shumë? Ta vrasim. Çfarë do përfitonim? Më thënë, një farë mënyre, shoqëria nuk humbet nga të treguarit humane. Në rastin konkret, nuk do sillte asnjë pasojë pozitive vazhdimi i jetës së tij në burg. Përkundrazi, do ta ngarkonte shtetin shqiptar me shpenzime etj. Ndërkohë që ne sot duhet ta shtrim politikën tonë penale tek ata të cilët nuk po kapen, tek ata të cilët janë të paprekshëm. Pra, dëmi më i madh i shoqërisë tonë vjen nga mosdënimi i të paprekshmëve dhe të paprekshmit të cilët sot tashmë nga aktiviteti kriminal i zakonshëm që ata kryenin, themi jashtë pjesës së aktivitetit shtetëror, tashmë po vjedhin buxhetin e shtetit në një farë mënyre. Megjithatë, është rasti i Dokles ky që merr vëmendje ndonse është i minutave dhe orëve të fundit. Megjithatë, duket se precedenti i shpëtimit nga burgimi i përjetshëm nuk është i ri dhe as i pazakonshëm për Shqipërinë. Ne përmendëm disa raste, por besoj ju më thatë se lista është më e gjatë. Lista është më e gjatë, por mos harrojmë që janë shumë të dënuar me burgim të përjetshëm. Dhe janë me disa dënime të përjetshme, 1 ose 2, ka edhe me 3 dënime të përjetshme. Nuk ka asnjë shans që ata të lirohen. Nuk po them që duhet lirohen gjithë. Po në raste përjashtuese, patjetër që duhet që gjykata ta shoh në sensin pozitiv. Dhe djalin fjalë ka qenë idealosh në atë kohë kur është futur në burg, nuk e vën dyshim fare fajsinë e tij etj, nuk janë për ta diskutuar. Po unë mendoj që 25 vjet burgim për një person, çfarëdo që të ketë kryer, janë më së të mjaftueshme që ai të reflektojë. Nëse ai nuk reflekton, thjesht është i pandrejtshëm. Pra, për finale në këndvështrimin tuaj ka dosje dhe vendime që ndoshta do duhen rishikuar. Për mendimin tim, të gjithë dosjet e bëra gjatë periudhës 97-98 janë bërë në kushte ekstreme, të shoqëruara me veprime shumë të paligjshme, përfshi edhe probleme të trajtimit njerëzor apo të torturës. Pa dashur të referohem në njërin nga ata që u nxorët në foto, por ka njerëz midis atyre që u nxorët që kanë vuajtur torturat njerëzore, që nuk janë mjekuar. Dosje të cilat i keni pasur ngarkim dhe ju dhe është eksperiencë personale. Një nga ato dosje të paktën e njoh shumë mirë, është lënë 48 orë në shok, edhe i plagosur pas një lloj mjekimi dhe madje është tentuar që të vritet edhe në komisariat. Pra, mos harrojmë që këto lloj procesesh nuk janë procese për të cilat ne duhet krenohemi. Avokatu, ju falenderoj për saksimet që sollët në studio. Faleminderit.
Ndërkohë, perspektiva europiane e vendeve të Ballkanit Perëndimor do të jetë në fokus të punës së Bashkimit Evropian, ka deklaruar komisioneri për zgjerimin Oliver Varhelyi, i cili ishte dje në Shkup dhe sot viziton Tiranën. Ai do të takojë krerët e shtetit, mazhorancën dhe opozitën në vend. Komunikimin për median me kryeministrin Rama e ka të përcaktuar për në orën 10:30. Ne qëndrojmë pas propozimit për të hapur negociatat e pranimit me të dyja vendet dhe punojmë që kjo të ndodhë shumë shpejt, ka nënvizuar komisioneri për zgjerimin. Gjatë vizitës në Shqipëri, Oliver Varhelyi pritet të shkojë edhe në Durrës, një ndër qytetet më të prekura nga tërmeti i 26 nëntorit. Mblidhet po sot pasdite Këshilli Politik, organi i dakordsuar në marrëveshjen mes mazhorancës dhe opozitës që do të autorizojë platformën e punës për procesin e reformës zgjedhore. Opozita përcaktoi përfaqësuesit e saj në një mbledhje që thirri në orët e mbrëmjes kryeopozitari Basha. Në Këshill Politik, opozita do të përfaqësohet nga antari i kryesisë së Partisë Demokratike Erbylyk Bashi, nënkryetari i LSI-s Petrit Vasili, kreu republikan Fatmir Mediu, ai i PBD-s Vangjel Dule dhe Mesila Doda nga PDI-u. Parlamenti do të përfaqësohet me 2 bashkëkryetarët e reformës zgjedhore, Damian Gjiknuri dhe Rudin Hajdari. Socialistët do të përfaqësohen me Ervin Bushatin, grupi Demokrat me Myslim Murizin dhe grupi i pavarur me Nimet Musail. Tryeza politike për reformën zgjedhore kishte 4 protagonistë, por sipas Lulzim Bashës, palët përballë njëri tjetrit janë vetëm 2. Kryedemokrati shpjegoi se ndryshe nga sa thot mazhoranca, ishin ndërkombëtarët që detyruan atë që të pranojë formulën e dialogut përmes një mekanizmi jashtë parlamentit. Zhurmën që krijoi brenda Partisë Demokratike marrëveshje e re politike, Lulzim Basha zgjodhi ta qetësonte me në krah disa prej njerëzve të tij më të besuar, duke garantuar mbështetësit se ky pakt i dytë me Edi Ramën nuk ka asnjë ngjashmëri me 2017-ën. Nuk shoh absolutisht asnjë paralel midis të dyave. E para dështoi për faktin e thjeshtë sepse shitblerja e votave ishte bërë realitet dhe vetë marrëveshja u nënshkrua nga njëra palë në kushtet e mashtrimit për të hedhur hi syve. Ndërsa aktualisht kemi një kusht të faktorit ndërkombëtar, reformën zgjedhore për t'i hapur rrugë zbatimit kësaj reforme, siç është shkruar e zezë mbi të bardhë në rezolutën e Bundestagut. Negociatat e fundit nuk ja kanë kthyer besimin tek Edi Rama. Largimi i kryeministrit thosë është qëllimi final i tryezës politike. Është emergjencë kombëtare largimi i kësaj qeverie, instrument tjetër përveç zgjedhjeve të tjera të ndeshme nuk ka. Afrimi i këtij momenti një orë më parë është objektivi ynë dhe për këtë arsye nuk do të tolerojmë as nuk do të pranojmë asnjë vonesë në procesin e përfundimit, siç është rënë dakord me 15 mars të reformës zgjedhore. A dy CNN e pyeti zotin Basha se çfarë e bën të besojë se Rama do të pranojë zgjedhjet e parakohshme. Garancia vetme që vendi të normalizohet janë qytetarët e këtij vendi. Kjo është një betejë që do ta bëjmë bashkë me qytetarët shqiptar dhe do ta fitojmë për qytetarët shqiptar. Menjëherë pas përfundimit të reformës zgjedhore, të shtym për procesin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale. Valës së kritikave se përse Partia Demokratike pranoi të ulet në të njëjtën tryezë me Damian Gjiknurin, Basha ju përgjigj me një paralajmërim. Ju them, nuk ka për të pasur amnisti as për Damian Gjiknurin, as për Imer Lalën, as për Vangjush Dakon, as për Afdylajt, për askënd që është përfshirë në shitblerjen e votave. Dërgimi i tyre para drejtësisë dhe aty ku e kanë vendin është prioritet absolut i Partisë Demokratike, i opozitës bashkuar dhe institucioneve euro-atlantike. Ndërsa ish kritikët brenda partisë zgjodhi t'i rreshtoi krah Edi Ramës. Nuk janë kritikët mi, janë miqtë e Edi Ramës, përfitues të Edi Ramës. Janë njerëz të cilët kanë vënë gjithçka në funksion të pushtetit të korruptuar dhe dështuar të Edi Ramës. Ndaj nuk meritojnë asnjë përgjigje. Në përgjigje të A2 CNN, Basha bëri një hap para, duke deklaruar se pjesa e agjendës së Këshillit Politik do të jetë edhe çështja e ndryshimit të sistemit zgjedhor. Publikisht, lideri i opozitës ka mbështetur mazhoritarin e pastër. Për të arritur te marrëveshja politike, Rama dhe Basha nuk biseduan direkt me njëri tjetrin, por përmes njerëzve të tyre më të besuar, Damian Gjiknurit dhe Erbylyk Bashit. 2 negociatorët treguan për A2 CNN si u arrit pakti dhe çfarë synon ai.
Ulja e përfaqësuesve të PD-s së LSI-s në tryezën e zgjedhores jashtëparlamentare ka një qëllim të qartë, zgjedhje të parakohshme, por për socialistin Damian Gjiknuri, ky mbetet ekskluziviteti i Ramës nëse do t'i ftojë ose jo shqiptarët më herët në kutitë e votimit. Por zgjedhjet janë parashikuar për vitin 2021, por siç ka thënë kryeministri, vetëm maxhoranca mund vendos kur është momenti i volitshëm për të çuar vendin në zgjedhje parakohshme nëse do të ketë. Kjo tryezë dhe ky proces nuk ka për qëllim përcaktimin se kur do bëhen zgjedhjet. Realizimi i reformës zgjedhore që e kërkojnë të gjithë, e kërkojnë shqiptarët, e kërkojnë Bashkimi Evropian e të tjerë, e Shtetet e Bashkuara, do bëjnë një gjë të mundur, heq reformën zgjedhore si justifikimin e Edi Ramës për të mos bërë zgjedhje të parakohshme. Së dyti, mbyllja e reformës të hap rrugën për atë i thot Bundestagu për fazën e dytë. Testimin e saj, testimi bëhet vetëm zgjedhje. Por pse pikërisht tani kjo marrëveshje? Socialistë e demokrat bëhen bashkë për të mohuar se zhvillimet politike lidhen me ato të drejtësisë, si ngritja e SPAK apo rënia e akuzave penale ndaj Lulzim Bashës. Këto janë tentativa për të ka Xavier në xham për të gjithë njerëzve që janë të shqetësuar pse ka një kompromis për reformë zgjedhore. Sepse të pretendosh që të lidhësh dy gjëra që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, reformën zgjedhore me reformën në drejtësi, ku SPAK-u është i vetmi ligj që opozita ka mbështetur. Që s'ka lidhje fare. Që çdo gjë tjetër është pjesë gjithmonë historia për të bërë më besueshme dhe më grandioze, më e bukur, i hidhen ato që mund të quhen koincidenca. Gjiknuri e Bylyk Bashi janë të vetëdijshëm se duhen edhe votat e Rudina Hajdarit, e cila në këmbim kërkon ndryshimin e sistemit zgjedhor. Nga dy CNN-i dërgojnë asaj një mesazh. Nuk jemi iniciator për ndryshimin e sistemit, megjithatë, nëse ka një dakordsi nga të gjithë aktorët dhe shikohet që ka një kërkesë, qoftë nga opozita jashtëparlamentare apo parlamentare, është një gjë që ne do ta shikojmë, pasi dhe ne mund kemi propozimet tona për sistemin. Dokumenti është i paprekshëm në vetvete. Ai dokument ka marrë mbështetjen e forcave politike. Vendimi për të përjashtuar apo jo është problemi kujdo. Ajo që ka rëndësi është dele qartë në dokument. Ka dy palë. Ne, opozita dhe shumica në parlament. Kushdo tjetër duhet gjejë rrugën e vet në gjithë të. Roli ndërkombëtarëve në arritjen e kësaj marrëveshjeje i ndan. Sipas opozitës ishte presioni i tyre që uli mazhorancën, ndërsa socialistët thonë se lehtësuan komunikimin, por nuk janë tutor të marrëveshjes. Rudina Hajdari ishte vetmja nga 4 protagonistët e tryezës politike që nuk e firmosi marrëveshjen pasi kërkoi të konsultohej me deputetët e saj. Grupi parlamentar demokrat vendosi ta mbështesë atë, por kërkoi që pjesë e diskutimeve të bëhet edhe ndryshimi i sistemit zgjedhor. Ndjekim prononcimet e disa prej tyre në përfundim të mbledhjes së grupit dhe do të rikthehemi në studio me deputetin Alban Zeneli. Ne parimisht e diskutuam të draftin sipas pikave dhe parimisht jemi që kundërshtojmë pikën paragrafin numër 4, cilët te objekti i punës së këtij këshillit, siç kanë propozuar ata, nuk përfshihet objekti i punës i Komisionit të Reformës Zgjedhore të vitit 2019, kështu që do të kërkojmë këtij këshilli që të përfshihet në objektin e punës. Ne kërkojmë ndryshim të sistemit zgjedhor, po e përsëris edhe herë. Jo vetëm arnime në kodin zgjedhor. Absolutisht jemi mbështesim ato, absolutisht jemi në një linjë me rekomandimet e Bundestagut gjerman, edhe të OSBE-OD, por nuk është e mjaftueshme vetëm ndryshimet që prekin domethënë kodin zgjedhor. Ne kërkojmë një sistem, nuk e di pse partitë opozitare e kanë kaq frikë ose i tremë kaq shumë votës të qytetarëve. Ky sistem është i marrë peng. Ne du të heqim monopolin kryetarëve të partive, aq shumë të mirë pritur nga qytetarët shqiptarë. Në çdo rast tjetër, unë po besoj edhe kolegët e mi, nuk do t'japin votën për ndryshime apo për arnime, sidomos kur vinë nga tryeza jo institucionale siç ishte edhe rasti i fundit. Zoti Alban Zeneli tashmë është bashkuar me ne në studion e Ditarit. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirë se u gjeta. Zoti Zeneli, ditën e djeshme e keni zëruar marrëveshjen famadhe të orëve të fundit duke e kushtëzuar me prekjen e sistemit zgjedhor. A besoni se do t'ja dilni e keni përfaqësuesën tuaj aty, është ulur në tryezë, megjithatë firma nuk është ende prezente dhe e dukshme? Zona Ditari ka marrë mbështetjen tonë në aspektin për të marrë pjesë në atë tryezë. Po ne në mbledhjen tonë të grupit parlamentar demokrat debatuam shumë gjatë lidhje me kërkesat tona thelbësore për ne si grup parlamentar, po besoj edhe për qytetarë shqiptar, është sistemi zgjedhor.
Sistemi zgjedhor nuk do të thotë që një reform që ka për bazë vetëm rekomandimet e OSBE-ut apo një ndër kushtet e Bundestagut gjerman. Ne themi që reforma zgjedhore duhet bëhet sa më e thellë, sa më gjithë përfshirëse, nga gjithë aktorët politik dhe jo politik në Shqipëri, dhe kjo besoj është e mirëpritur nga gjithë shtetasit shqiptar. Zoti Zeneli, megjithatë unë besoj se prekja ose mos prekja e sistemit zgjedhor nuk është një diskutim dhe as debat i ri, as për ju si politik dhe as për audiencën. Nuk ishit befasuar që ajo nuk u përfshi në kushtet e kësaj marrëveshje, edhe pse zonja Hajdari ul në atyez. A i qëndroni argumentit dhe ka një bazament kur palët e vjetrat politikës thonë se rekomandimet OSBE-dir janë prioritare dhe sistemi mund të jetë një diskutim i dytë? Po, normalisht një do të shohim atë foto apo pikturë që neve na serviret nga forcat e vjetra politike, si gjithmonë këto 30 vite, po do të themi me thelbin. Çfarë kanë prodhuar këto takime, që normalisht janë bërë edhe jo me transparencën e duhur, edhe ky është rasti në fjalë, dhe produktiviteti i tyre ka pasur vetëm një qëllim, interesat okulte të partive të mëdha politike, siç janë PD-ja dhe Partia Socialiste. Pra, për ju edhe tryeza e fundit kjo e kësaj marrëveshje nuk ishte transparente? Absolutisht jo, sepse normalisht ata në radhë parë duhet t'ju paraqesin shqiptarëve arsyet pse erdhën në këtë. E para është një krizë politike, po do të marrin përsipër edhe gabimet e tyre, të dy palët, sepse është kjo krizë politike. E stisur apo e pastisur. Në radhë parë do të marrin përsipër Partia Socialiste pse është ulur me Partinë Demokratike, dhe Partia Demokratike do të marrë përsipër të gjitha gabimet me radhë, sepse retorika e një viti e gjysmë e të djathtë, sidomos e Partisë Demokratike dhe eksponentëve të saj ishte që ne nuk ulimi me Edi Ramën, ne nuk ulimi me Damian Gjiknurin, ne nuk ulimi mas një nga ata eksponent të Partisë Socialiste që kanë prekur votat e shqiptarëve, që i kanë vjedhur, i kanë grabitur, i kanë bashkëpunuar me krimin. Ndërkombëtarët, kushtet e Bundestagut edhe zgjedhjet e lira e të ndershme kanë qenë argumentet e këtij momenti për të rikthyer në këtë tryezë, sidomos nga demokratët. Gjithmonë gjendet një arsye apo një justifikim për të thënë ata që ata kanë interes. Lista e arsyeve mund të jetë gjatë, por a ka logjik të jenë këto për t'i bashkuar palët në tryezë? Kushtet e Bundestagut ne dim se një prej 8 kushteve është pikërisht kjo reformë zgjedhore që i detyron një farsoj palët rikthehen tavolinë, edhe kështu ta nisin ndoshta edhe zgjidhjen e krizës politike. Patjetër, unë jam partizan i asaj që gjithçka në politikë do të vijë me dialogu. Por unë që të jetë sa më frytdhënës edhe më produktiv ky takim, po edhe produkti që do të sjell ky takim është transparenca e gjithçkaje brenda këtyre takimeve që vazhdojnë me këtë takimin e parë, po edhe do kulmojnë me takimet e tjera, me vendimarrjen si për këtë pikë të Bundestagut, një kërkesë nga Bundestagu gjerman, që është reforma zgjedhore, por reforma zgjedhore do të jetë gjithë përfshirëse. Në këtë rast, për mua, me sa shoh unë, nuk është gjithë përfshirëse, po Bundestagu ka edhe pika të tjera që aty nuk janë marrë parasysh fare. Mirë do të ishte që edhe kjo tryezë ti merrte përsipër ose ti pasqyronte në këtë draft që për mua ishte edhe në aspektin formal, jo ai duri me një fletë. Draft dokumenti orientues. Po, ishte shumë i cekët. Unë nuk e di firmëtarët. Çfarë mendoni se duhet kishte tjetër shtet? Çfarë i mungon atij dokumenti? Në fakt aty janë vendosura piketat dhe nëse ishit vëmendshëm, zoti Gjiknuri, zoti Bylykbashi këmbgulën se ajo parimisht nuk do të ndryshojë. Po, vetë fjalit që kanë thënë ata që nuk do ndryshojë, kjo tregon që ata nuk do ndryshojnë, do vendosin dhe kanë vendosur vetëm pikat në interes të dy partive të mëdha për të marrë përsëri monopolin e zgjedhjeve në Shqipëri. Monopolin që kryetarët e partive të vendosin për gjithçka në listat e deputetëve apo kryetarëve bashkive që do konkurrojnë në vendin tonë. Por vetëm pak orë më pas ju ja e lëkundët këtë ide me çështjen e ndryshimit të sistemit që keni vënë le ta themi si një kusht për të ulur në tryezë dhe për të firmosur mbi këtë dokument. A do t'i imponoheni me qëndrimin tuaj sipas vlerës numerike që kanë votat tuaja apo keni edhe kanale tjera për t'i bindur palët? Dëgjoj, unë
Absolutisht, votat tona janë jo determinante në këtë rast, sepse ne jemi 39 vota, nëse ne jemi bashkë, absolutisht ne e kurzojmë. Vetë dokumenti që është prodhuar dje ka diçka shumë negative në këtë rast, sepse ka vendosur që diçka që jashtë institucioneve të vendosin për institucionet. Institucion ka që rëndësishëm sa Kuvendi i Shqipërisë do të jetë noter i një marrëveshje për mua jo e duhura në aspektin formal, sepse nuk mund vendosin dy apo tre parti apo më shumë parti të vendosin mbi një institucion kaq të rëndësishëm të zgjedhur nga vota e popullit. Pikërisht, madje Partia Demokratike zotohet dhe këmbgul se kjo marrëveshje ka delegitimuar edhe parlamentin duke kthyer siç thatë ju në një noter. Për fakt keq, retorika e liderëve tanë politik nuk është ajo e duhura, si gjithmonë, për 30 vjet ata nuk flasin për interesat qytetarëve, por flasin vetëm për interesat personaleve partive nga vinë. Nuk besoj që zoti Basha, apo zoti Rama, apo zoti Gjiknuri kanë atë kapacitet intelektual apo politik që të flasin me këtë gjuhë, po vetëm thjesht për interesat e tyre, sepse delegitimimi i parlamentit në këtë rast, për mua, besoj, duhet jemi sakt, delegitimon gjithçka që është bërë këtë vit, një vit e gjysmë në parlament, ku edhe unë bëj pjesë. Absolutisht i bie që çdo vendim, çdo votë që është marrë edhe për reformën drejtësi të delegitimohet. Kështu që kjo për mua është vetëm thjesht një retorikë politike. Besoj se kur thoni reformë e thellë zgjedhore dhe domosdoshmi referoheni menjëherë prekjes së nevojshme sistemit. Përveç sistemit që ju propozoni, a do të ishit i hapur dhe i gatshëm edhe ju si grup parlamentar që do diskutojë ndoshta për prekjen e sistemit, por për modele tjera? Majoritarin ka përmendur Partia Demokratike si më adaptin, ndoshta edhe eliminimin e koalicioneve, siç thotë zoti Gjiknuri. Do më lejosh që të jem ndoshta jo modest në lidhje me veten time. Unë në aspektin personal absolutisht ky sistem që është sot, mua më intereson njerëzakonisht shumë si Alban. Sepse ju jeni produkt i këtij sistemi apo jo? Përveç kësaj, unë kam konkuruar, jam njëri që kam dhënë një kontribut profesional, po edhe politik, dhe kurdo që kam kandiduar, kam fituar, edhe ky sistem si thua, më favorizon mua si Alban. Po unë jam këtu, thjesht jo për të folur për veten time, po për të folur për absolutisht për barazinë e votës. Unë vi nga Kuksi, edhe ky sistem absolutisht e prek në mënyrë të saktë që një vota një kuksiani nuk është e barabartë një vota një në Tiranë. Megjithatë, a është garancia vetëm lista e hapur që propozoni ju? Jo, nuk është gjithçka. Nuk ka sisteme perfekte, por unë mendoj që thelbi edhe e kushtetuta ka të përcaktuar shumë qartë. Ne duhet kemi një votë barabartë në çdo cep të Shqipërisë. Kam edhe një pyetje të fundit. A ju cënon rikthimi i opozitës jashtëparlamentare në këtë tryezë? Ditën e djeshme, Partia Demokratike dëgjova tek thoshte se tashmë është mazhoranca dhe ata vendimarrës dhe jo vetëm për këtë tryezë ndoshta. Unë jam shumë optimist në aspektin që çfarë do që të ndodhë në këtë tryezë, nëse interesat e qytetarëve shqiptar edhe produkti i kësaj tryeze apo tryeze më vonshme konvergon me interesat shqiptarëve, absolutisht do ta mbështes. Por jam skeptik në lidhje me çfarë produkti do të dalë kjo tryezë, sepse të thashë në fillim, nuk ka pas transparencën e nevojshme që në fillim, edhe regjizura, edhe skenari për mua është i përgatitur shumë keq. Lajmet e reja do t'i marrim që sot pas dite, unë ju falenderoj që ishit këtu. Faleminderit nga ti. Rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera zhvillime. Grupi parlamentar i CDU-CSU-s në Bundestagun gjerman përshëndeti marrëveshjen e arritur mes mazhorancës dhe opozitës për të hartuar një reformë zgjedhore me konsensus. Numri 2 i këtij grupi, Johan David Vadeful, deklaroi për shërbimin në shqip të Deutsche Welle se dialogu i hapur dhe gjithë përfshirës i dakorduar deri tani mes të gjitha forcave politike është një hap i rëndësishëm për hartimin e reformës së re zgjedhore, e cila duhet të jetë plotësisht në përputhje me
rekomandimet ose BODIR, siç e ka kërkuar dhe Bundestagu Gjerman në rezolutën e tij të 26 shtatorit 2019 u shpreh vadeful. Tha i theksoi se CDU-CSU-ja inkurajon të gjitha palët që në këtë frym bipartiake të përfundojnë me sukses punën ende të vështirë për reformimin e ligjit zgjedhor. Sipas Deutsche Welle, sado i mirëpritur është ky kompromis, ai deri tani ka zgjidhur vetëm çështjen procedurale, ndërkohë që Bundestagu do të shohë përmbajtjen që do të dalë nga kjo marrëveshje. Çdo banesë e konstatuar e pabanueshme pas tërmetit të 26 nëntorit në Tiranë do të jetë objekt hetimi i prokurorisë. Grupi hetimor dhe drejtues të policisë së kryeqytetit dhanë detaje nga operacioni ku tashmë janë arrestuar 33 persona. Prokuroria paralajmëron se do të ketë të tjera arrestime në lidhje me përgjegjësit e tërmetit të 26 nëntorit. Këtë radhë, arrestime do të kryhen në komunën e Dajtit dhe atë të Kamzës. Ne kemi konkluduar në këtë pjesë për këto zona për të cilat kemi arritur të kemi hetimet të plota që të krijojmë një dyshim të arsyeshëm për arrestimet e bëra dhe jemi në vijim të procesit për hetime të tjera. Në një dalje për mediat, prokuroria e Tiranës thotë se përgjegjësit do të jenë më të shumtë në numër dhe se arrestimet e tyre janë çështje kohe. Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Tiranë po heton në mënyrë të plotë të gjitha ato objekte për të cilat me akt konstatimi është konkluduar që janë të pabanueshme në mënyrë që të nxjerrim përpara përgjegjësisë të gjithë personat përgjegjës për rastet. Falsifikimi i dokumentave zyrtar, ndërtime të palishme, por dhe shpërdorimi i detyres do të jenë akuzat që do të rëndojnë mbi këta të pandehur. Funksionarët e ish-komunave kanë miratuar leje ndërtimi në kundërshtim me ligjin dhe në mungesë të tekstuar dokumentacioni teknik. Ka subjektet të cilët janë nën kontraktor apo drejtues ligjor dhe teknik të firmave të ndërtimit, si dhe ka dhe subjekte private të cilët për shkak të përshtatjes së godinave të vjetra ndërtuar para viteve 90 kanë kryer punime në kryesisht në katet e para të këtyre ndërtimeve. Drejtori i Policisë Tiranës i përfshirë në urdhër arrestet e lëshuara nga prokuroria një ditë më parë. Deklaroi që operacioni vazhdon, ndërkohë që thotë se asnjë prej tyre nuk ka bërë rezistencë gjatë arrestimit. Nuk kemi pasur asnjë rezistencë apo kundërshtim nga asnjëri nga personat të cilët janë shoqëruar, natyrisht që do të njoftoheni në kohën e dur për çdo lloj ndalimi apo arrestimi tjetër. Përpara gjykatës, prokuroria e Rrethit Gjyqësor Tiranë, grupi hetimor do mundohet të ketë të gjitha provat e nevojshme për të krijuar atë që në bazë të ligjit është e detyrueshme, krijimi i dyshimit të arsyeshëm i bazuar në prova. Shqipëria vendos të dëbojë 2 diplomatë iranian nga vendi. Ministri i Jashtëm Gencakaj tha se është vendosur që përfaqësuesit diplomatik të ambasadës së Republikës Islamike të Iranit në Shqipëri të shpallen persona të padëshirueshëm për shkak të zhvillimit të veprimtarisë në mospërputhje me statusin e tyre dhe parimet e Konventës së Vienës për marrëdhënie diplomatike. 2 përfaqësuesve të Republikës Islamike të Iranit ju është kërkuar largimi i menjëhershëm nga territori i Republikës së Shqipërisë, shkruan Gencakaj. Njëri prej tyre mban detyrën e atasheut kulturor, ndërsa personi i dytë i shpallur non grata është këshilltari i ambasadës iraniane në Tiranë. Në dhjetor të vitit 2018, Shqipëria shpalli si personat pa dëshiruar ambasadorin e Iranit në vendin tonë dhe një zyrtar të kësaj ambasade. Presidenti i Iranit përsëriti thirrjen e tij për largimin e të gjithë të huajve nga lindja e mesme, ndërsa i kërkoi forcave të armatosura të kërkojnë falje për rrëzimin e avionit Ukrainës. Hasan Rouhani paralajmëroi trupat e huaja në rajon, përfshirë ato europiane, si janë të rrezikuara nëse qëndrojnë atje. Ndërkaq që ambasadori britanik në Teheran, Robert Maker, u largua nga Irani pasi, siç raportojnë mediat, u shpall person non grata. Megjithatë, një zëdhënës i zyrës për punët e jashtme në Londër deklaroi se ambasadori e kishte planifikuar prej kohësh largimin dhe se do të kthehet në Teheran gjatë ditëve në vazhdim. Irani arrestoi personin që dyshohet të ketë filmuar momentin e rrëzimit të avionit Ukrainës, ndërkaq që një video e publikuar nga New York Times tregoi se si avioni me pasagjerë ishte qelluar nga 2 raketa tok-ajër. Garda revolucionare iraniane arrestoi personin që dyshohet se filmoi momentin kur një avion ukrainas me pasagjerë u rrëzua nga një raketë. Raportimi vjen nga mediat, por një gazetar iranian me bazë në Londër, i cili postoi pari materialin,
Tha se burimi i tij ishte i sigurt dhe se autoritetet kishin arrestuar personin e gabuar. I dyshuari pritet të përballet me akuza që kanë lidhje me sigurinë kombëtare. Avioni me numër fluturimi PS 752 u rrëzua pak pas nisjes nga aeroporti i Teheranit të mërkurën, me pasojë vdekjen e 176 personave në bord. Irani pranoi se e kishte qelluar gabimisht mjetin fluturues dhe njoftoi arrestimin e disa personave lidhur me ngjarjen. Presidenti Hasan Rouhani tha se çështja do trajtohej në një gjykatë të posaçme. Ndërkaq New York Times shfaqi pamje të xhiruara nga kamerat e sigurisë, ku duket se si 2 raketa godasin avionin me 20 sekonda diferencë nga njëra tjetra. Gazeta amerikane tha se kjo shpjegon se përse transmetuesi i avionit kishte pushuar se funksionuari pak para sulmit me raketë, pasi ishte dëmtuar nga raketa e parë. Shohim dhe politikën e orëve të fundit në Kosovë. Kreu i LDK-s Isa Mustafa refuzoi ofertën e fundit të vetëvendosjes dhe këmbgul te kërkesa për 5 ministri për kreun e parlamentit dhe t'i përqendrohet zotimit për presidentin. Mustafa tha se me vetëvendosjen do të zhvillojnë edhe një tjetër takim që sipas tij do të jetë i fundit me Albin Kurtin për arritjen ose jo të një marrëveshje. Nuk kemi hyrë ta vlerësojmë atë çfarë na ka shkruar lëvizja vetëvendosje, sepse do të thotë ne nëse trajtojmë në organet tona do trajtojmë vetëm parimet mbi të cilat ne vazhdojmë të bëjmë biseda me lëvizjen vetëvendosje. Në asnjë rast ne si LDK nuk kemi kërkuar shtim të ministrive, s'kemi kërkuar ndryshim të ministrive, s'kemi kërkuar këmbim të ministrive, por kemi kërkuar marrëveshje të partneritetit, prandaj si tillë ne nuk e trajtojmë, nuk e diskutojmë dhe nuk e shtjellojmë. Themi një pozicionim të tillë të lëvizjes vetëvendosje, por i trajtojmë qëndrimet tona, se mbetet LDK dhe matutje pranë qëndrimit që ta ketë kryeparlamentarin, ta ketë zotimin për presidentit e vendit dhe të ketë 5 ministri, ose nuk mbetet. Shtetet e Bashkuara dhe Kina bëjnë një hap të rëndësishëm drejt zbutjes së konfliktit tregtar që ka tronditur ekonominë globale. 2 vendet nënshkruan një ujdi që synon rritjen e importeve kineze nga Shubat dhe përgjysmimin e disa tarifave doganore. Shtetet e Bashkuara dhe Kina nënshkruan një marrëveshje që synon zbutjen e konfliktit 18 mujor tregtar mes 2 ekonomive më të mëdha të botës. Ajo që Pekini dhe Washingtoni e kanë cilësuar si një ujdi të fazës së parë, synon heqjen e disa tarifave dhe nxitjen e blerjes së produkteve dhe shërbimeve amerikane nga Kina. Boshti i marrëveshjes është zotimi i Pekinit për të blerë të paktën $200 miliard produkte të tjera bujqësore amerikane, përtej nivelit të 2017-s gjatë 2 viteve të ardhshme. Gjatë një fjalimi në Washington, presidenti Donald Trump tha se ujdia do të kishte efekt transformues për ekonominë amerikane, ndërsa marrëdhëniet me Pekinin i cilësoi si më të mira se kurrë. Është një ditë e madhe për Shtetet e Bashkuara dhe për Kinën. Askush nuk do ta kishte menduar se do të vinte kjo ditë. Ne kemi një marrëdhënie të shkëlqyer, nuk mund të ishte më mirë se tani. Edhe zëvendës kryeministri kinez Liu He tha se marrëveshja do të sillte përfitime të ndërsjellta dhe do të përmirësonte marrëdhëniet mes 2 vendeve. Përpos rritjes së importeve nga Shtetet e Bashkuara, Kina merr përsipër të forcojë rregullat e pronës intelektuale. Në këmbim, Washingtoni është dakordsuar të përgjysmojë disa prej tarifave të reja që vendosin ndaj produkteve kineze. E megjithatë, shumica e taksave kufitare do të vazhdojë të jetë në fuqi, diçka kjo që ka nxitur grupet e bizneseve të kërkojnë bisedime të tjera. Shohim se çfarë ka ndodhur në sport. Partizani, Tirana dhe Kuksi kanë zhvilluar testet e fundit gjatë minifazës përgatitore në Antalya. Pas humbjes ndaj Trabzonspor, kampionët në fuqi u poshtën edhe nga Budapest Honved me rezultatin 2-0. Përballë rivalëve nga Hungaria, Partizani u dorëzua me nga një gol të shënuar në secilën pjesë të lojës. Edhe Tirana u thye nga polakët e Korona Kielce, pavarësisht se shënuan me torasën prej minutave të para të lojës. E vetmja skuadër
që i ka mbyllur pa humbje miqësoret në Turqi është Kuksi. Verilindorët barazuan 0-0 me rumunët e Politeknika Lashin, ndërsa më parë kishin barazuar ndaj turqve në Malatyaspor. Miqësore e rëndësishme u luajt edhe në Durrës, aty ku Skënderbeu fitoi 4-1 përballë Teutës, me Devi Bregun që shkëlqeu me 2 gola të shënuar. Edhe këtë 16 janar jemi zgjuar me rreze dielli, por si do t'jenë orët e ardhshme dhe ditët në vijim, na e thotë edhe këtë mëngjes Tanja Porja. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues, sa 209 në fakt dhe dita e sotme do të vijojë kthjellët. Kjo pothuajse gjatë gjithë ditës, megjithatë kemi shfaqje të vranësirave kalimtare në pjesën e dytë të ditës së sotme në skajt veri dhe jug, ndërsa zonat qendrore, pra pjesa më e madhe e vendit mbetet në kushtet e motit të kthjellët, për sa i përket temperaturave. Mëngjesi, por edhe me dita e sotme nuk sillin ndryshime të vlerave termike krahasuar me një ditë më parë, luhatën vlerat minimale dhe maksimale në rang territori nga -3 vlera më e ulët kjo në zonat e thella malore, kryesisht në skajin veri-Verlindje, ndërsa maksimumi sërish do të qëndrojë rreth vlerës 16 gradë Celsius dhe ky maksimum pritet në zonat e ultërsirës perëndimore. Për sa i përket pjesës tjetër të javës, pritet që të vijojë kthjellët, vranësira kalimtare do të ketë, por nuk priten rreshje në territor, këtë e kemi thënë të paktën deri nga data 20, ndërsa temperaturat sërish qëndrojnë pak a shumë në të njëjtat vlera, dhe jo vetëm në territorin shqiptar, por përgjithsisht në rajonin e Ballkanit dhe megjithëse në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, temperaturat për 3-4 ditësh, dhe për 2-3 ditë të tjera do të vijojnë pak a shumë në të njëjtat vlera, pra nuk ka ndonjë ndryshim shumë të ndjeshëm në tablon termike të kontinentit evropian. Ky është informacioni deri në këtë moment, megjithatë ne do të jemi sërish gjatë ditës së sotme këtu në A2CNN me detajet të motit për ditët në vijim. Tanja, ne të falenderojmë që ishe edhe këtë mëngjes me ne. Të nderuar shikues, ne ju falenderojmë edhe për vëmendjen e treguar. Ky ishte gjithçka e përgatitur për ditarin. Bashkëritakojemi sërish në ditarin e orës 13. Deri atëherë vazhdoni dhe qëndroni me A2CNN.